Fenomeni e migracionit të rinve ka prekur çdo fshat në territorin e bashkisë Shkodër. Në fshatin Boks, njësisë administrative Postrip ka patur një trend në rritje të rinve që kanë emigruar vitet e fundit, kryesisht në vendet e bashkimit evropian. Banorët e mbetur, kryesisht të moshës së tretë, tregojnë se kushtet e vështira ekonomike i kanë detyruar shumë familje të zgjedhin emigracionin për të përballuar jetesën e vështirë. Vaja 7-8 vjet po, që janë larguar njerëz. Po çfarë arsye është mund t'i largu të rinj? Largu të rinj. E pa punë jo, ja. Do ne punojmë, punë s'ka. Ka shku për nevojat personale të ne. Po për pleç të kam shtetje, tu kanë se janë vetëm. Ja, ka ne çka ne atë pension, ti do të çka. Ai një mos mia si janë dashin në lek, jo çosh. Kan shku të rinj. Kan shku të rinj në Gjermani, në Francë, në Itali, ka Grecia ma pak, ta pje kuptojnë vetë dhe ata ani. Se unë kanë dëfmi në Angli, ata ta kanë blej shpijat atje. Me më panizu, po, me më panizu, mu së kishin blej kur një shpijat atje. Po kishin arë dhe punësu i të në Shqipni. Kishin gjithë punë sa të dush në turizm, e marë me fjetë në shpijit vetë, e me njërës të vetë, si kur kërë a kenë. Ndërkohë që shumë fshatra po boshatisen për shkak se të rinjtë zgjedhin të emigrojnë, ende mungojnë politikat për mbështetjen e forcës punëtore në Shqipëri për të krijuar kushte jetese dhe një standard më të lartë për familjet që zgjedhin të jetojnë dhe të kontribuojnë në vendlindje.